Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg sot ka pritur në takim kryeministrin e Maqedonisë Zoran Zaev, me të cilin kanë biseduar për çështjet aktuale politike, për parimin e Maqedonisë si dhe samitin e radhës të NATO-s në Korik. Stoltenberg e priti kryeministrin Zaev me fjalën "Mirë se erdhët në NATO", duke i bërë me dije se në samitin e radhës Maqedonia do të merr ftesë për antarësim në aleancë. Ish ambasadori i Maqedonisë në NATO Nano Ruzhin, për agjencinë e lajmeve Zhurnal thekson se pas kësaj fjale të sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, fshihen gjitha aktivitetet dhe përpjekjet e Maqedonisë për tu antarësuar sa më shpejt në aleancë. Andaj, pas kësaj fjale, Maqedonia më 12 korik me siguri do të merr ftesë për antarësim. Fjala e Stoltenberg është një simbolik që praktikisht do me thënë që Maqedonia realisht merr ftesë për antarësim në aleancë në samitin e ardhshëm më 12 korik në Bruxelles. Kjo do me thënë se të gjitha procedurat diplomatike rreth antarësimit të shtetit kanë përfunduar. Pas fjales "Mirë se erdhët", fshihet se aktiviteti që ka bërë Maqedonia për antarësim në aleancë është valid dhe se deri më tani kemi pasur sukses që shteti të vi deri në këtë ditë, por edhe të vazhdojmë me procedurat e ardhshme, siç është çështja e referendumit që patjetër duhet të jetë i suksesshëm, ka deklaruar për Zhurnal ish ambasadori i Maqedonisë në NATO, Nano Ruzhin. E parezistueshme. Prodhime të freskëta mishi. Fabrika për prodhimin e mishit UKA Komerc. Shijoni cilësinë,